Stresi fitohet çmimin e madh në spektaklin më të famshëm në Kosovë. I ftuar në një intervist, a I ka folur edhe për raportin që ka tani me ishin e ti, Keisin, duke zbuluar se kanë komunikuar edhe privatisht pas fitores së ti. Stresi rëfeu se ajo e ka telefonuar dhe ka komunikuar me të, por nuk preferoj që të tregonte më shumë detaje, duke I quajtur marrëdhënien me të si diçka personale dhe preferon që ta mbajë të tillë.